Familjes gjashtë antarësha zemin nga fshati Aqarevi, Skënderajt, çdo ditë po i rrezikohet jeta nga kafshimi i gjarprinjve. Vajzës 10 vjeçare të kësaj familje pikrisht nga kafshimi i gjarprit ditë më parë ju rrezikua jeta. Fatima Azemi, para derës së shtëpisë u kafshua nga një gjarpër helmuz, e që nga dita e hënë ajo është duke u kuruar në klinikën infektive të QKK-s. Ajo tregon se si u kafshua nga gjarpri derisa ishte duke mbathur këpucet para derës së shtëpisë. Jam gati me këpucet. Tani gjarpë një më ka kafru dhe ju mi këmrena. Tani se këm ka zumë më një kërë. Nëna e Fatimes, Mevlide Azemi, tregon vështërsi që kanë pasur për të dërguar vajzën në spital, ku për më shumë se 3 orë është dashur të presin të afërmi që të vinë për ta dërguar vajzën në spital. Ajo nuk mund të mbaj lotë, derisa tregon se të shtëpia e saj përveç gjarprinjve, shpesh herë kanë parë edhe ojshë dhe dhelpra. Shumë lekështë, oqë pëllot, zdi që me bato, zdi që shmerë nuk e qina për një shtëpi, që me bato zdi. Dhejtë në oqë, se da ndejrë, po tokë në thmin, po dojnë me mi hangër vetë friksëna. Ndonë se u pranua në gjendje të rënd, drejtori klinikës infektive Hamdi Ramadani thotë se gjendja shëndetësore Fatimes është duke u përmirësuar. Oshë të referu me njerën në klinikën tonë dhe kur është darë vendosë me njerë terapi për ka se gjendje përgjënë pra ishte e lodhën, e molisën, tension ishte i ullur, kështë e the vajza, kështë e nazi ose të vjela. Dhe ne kemi vendosë me njerë terapinë që është emergjente, serumi për katës me njerë, pas të terapia infuzive. Të gjashtantare të familjes jetojnë me vetëm 170 euro të cilat krye familjari Selman Azemi i merë si veterani luftës. A i ka edhe një vëlla me të meta mendore e për të cilin duhet të kujdeset. Për të shkuar të shtëpia e tyre, familja Azemi duhet të ecin në këmbë për më shumë se 1 kilometër pasi që rruga është e pashtruar dhe është në gjendje shumë të keqe.